Ja, Vlen të jetosh është e motoja e aktivitetit organizuar në Lezhë në kuadrë të muajt sensibilizues kundër kancerit të gjyrit. Gra, vajza dhe përfaqësues të institucioneve lokale u bën bashkë në këtë ndërgjësim komunitar me fokus jetën. Drejtoresha e njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Lezhë tha se rastet e femrave me kancer gjyri kanë ardhur në rritje, ndaj kërkohet më shumë vëmendje që kjo sëmundje të kapet dhe të diagnostifikohet në kohë. Në Spitalin Rajonal të Lezhës, për 5 vitesh është instaluar mamografia, e cila sipas ekspertëve të fushës, është një mamografi që bën ekzaminime të një cilësie të lartë ekzaminimi. Gjithashtu është pranishme edhe mamografia e lëvizshme në çdo ditë të vitit me një kërkesë që mund bëjmë në Institutin e Shëndetit Publik. Mesazhe sensibilizuese drejtuar grave dhe vajzave lezhiane përcollën edhe përfaqësuesit e institucioneve lokale. Ja vlen të jetosh, ja vlen të shkosh në kohën e duhur për të bërë ekzaminimet, për të qenë sensibël ndaj kësaj kaze kaq të madhe. Pas çdo fjongë e rozë, në fakt fshihet një histori e një gruaje që gjen forcën për të ringritur. Dhe ne, të gjithë së bashku, kështu duhet jemi për t'ju dhënë forcë të gjitha grave dhe vajzave për të ringritur dhe për t'ju inkurajuar drejt kurimit të hershëm, gjithashtu dhe diagnostifikimit. Pas pranishmit, marshuan për gjatë shëtitores së Lumit Drin deri në sheshin Gjergj Kastrioti, duke përcjellë mesazhe për komunitetin.